Vajza fillon shkollën Mozzik dhe Loredana shoqërojnë dhe emocionojnë fansat me postimet e fundit. Hana Vajza e reperit Mozzik dhe këngëtares Loredana nisi sot ditën e parë të shkollës. Përveç se për të, kjo ditë është e rëndësishme për prindrit e saj, që e kanë shoqëruar dhe i kanë dhënë secili turimet e tyre. Në një foto në Insta story Loredana shkruan: "Zoti të bekoft, Mozzik i është bashkuar urimit të saj dhe e ka shkruar." Hana filloi sot rrugëtimin e saj të parë në shkollë, e normal që qen ka ndjenjë shumë e bukur. Të shohësh fëmijën tënd edhe duke e marrë me shumë dashuri e vullnet fillimin e shkollës. Zoti të dhash të shëndet e di e bia ime Hana, baba yt të do shumë, shkruan reperi. Kujtojmë se Mozzik dhe Loredana janë ndarë, ndërsa nëpërmjet postimeve kanë treguar se kanë zgjedhur bashkë prindërimin si rrugën më të mirë për vajzën e tyre.